Ndërsa koalicioni qeverisës në Gjermani ra, pyetja që po i shqetëson të gjithë atje është se kur do të zhvillohen zgjedhjet e parakoshme. Es wäre gut, wenn nun im Bundestag unter Kancelari Gjerman Olaf Scholz fillimisht caktoi datën 15 janar si datë për vot besimin, por pas presionit nga Unioni, FDP dhe të gjelbrit, ende partner të koalicionit, Scholz u shprej gatshëm për një datë më të hershme, por drejtuesja federale e zgjedhjeve i bëri thirrje kancelarit Scholz që të mos nxitojë me datën për zgjedhje të reja. Për arsye organizative, kjo është rrezikshme, thot ajo, në një letër drejtuar Scholzit, sipas mediave gjermane. Për zgjedhje të mirë organizuara, thot Ruth Brand në letrën e saj, duhet të shfrytëzohet plotësisht periudha prej 60 ditësh nga shpërbërja e Bundestagut. Nëse datat dhe afatet do të binin gjatë sezonit të Krishtlindjeve ose në periudhën midis viteve, periudha shumë e shkurtër prej 60 ditësh do të shkurtojë ndjeshëm, thot ajo. Duke i bërë thirrje kancelarit Scholz ta shqyrtojë me kujdes datën e re të zgjedhjeve pa u ngutur.